Përte e Mananda? Jebi mundra. Jesh duhet të them që në një martes karakteri nuk ndryshon, vetëm qasjet ndryshon, qasjet e njëri tjetrit, e dy partnerve, kurit dhe grua. Po? Sepse të dy duhet të njohin të metat, defektet, të prit, dhe këtu duhet të përputhen. E marrësh. Do të thua që për hir të martesës, Robi dhe ndryshon nga qikë? Karakteri ja. Karakteri mirë. Por të qasja pa, qasja pa. Ku ndryshon qasja nga karakteri? Karakteri është karakteri dikush, ai ose ajo që që flirton në rini dhe nuk heq dot dorë, nuk e bën asnjë keqni, skeqen. Po, në fakt. Në fakt. Unë kam rastin tim, domethënë, kështu që është martesa ime bashkëshorti im, domethënë, derisa ndroi jetë. Domethënë, gjatë jetës ishim shumë të kënaqur me të mirën dhe me të këqijat, derisa në fillimet e para, derisa njoftim njëri tjetrin. Defektet e veta, defektet e mia. Sigurisht. Deri në një moment sa një aksident i mori jetën. E kuptoj. Pastaj pata një njoftje, një bashkëjetesë me dikë tjetër, domethënë që pretendoja që ishte në moshë, një por i pjekur, domethënë. Bashkëjetova për gati 2 vjet. Dhe ishte fatkeqësi sepse ai nuk ishte dorë nga njoftja e tij e vjetër, domethënë. E kuptova. Dhe kur mora vesh, ishte un pretendoja të isha bashkëtutja e 4 ose e 5. Të gjitha domethënë ndarjet që vinin për një fiksimi të vjetër në rini që zotëria nuk ishte do dorë. Dhe sa herë i shkruan të zonja, domethënë, ai prishte çdo gjë dhe kthehej në zero. Po ta si sportojmë bashkë? Pse nejti me ty, pse do të dyrua të rinjte me ty kur ai dështin tjetër? Po sepse nuk e donte ajo. Ajo thjesht e shifte si lodër. Sa herë që ishte bosh zonja, jo vetëm ajo duke qenë martuar, kam vështirë apo jo? Ajo martoi, divorcoi, sepse jetonte jashtë, nuk jetonte në Shqipëri. Kuptoj. Ti ziu të kishe ngel mendja aty. Dhe tjetri kthej sa herë që i shkruan të tjetra, domethënë qoftë edhe një diçka të vogël, një mesazh të vogël, op, çdo gjë. Që bëndetin që është një karakteri. Në një farë mënyre shpërtove. Po. Shpërtove, mini motor. Shumë falenderi që në more. Të falenderoj dhe këto këngë që i vure ishtin fantastike. Në këte dhe goza. Kam një krye vepër tani që po e ruja me thonë drejten. U e shumë krytu. Je fantastik në knaqë shpirë. Shqipe.